Nga Partia Demokratike është bërë një sondazh në lidhje me kandidatin që duhet të drejtoj bashkinë e qytetit të Durrësit. Po ju ju ka telefonuar ndonjë për t'ju bërë një pytje? Jo, asnjë. Asnjë s'ka ka telefonuar. Telefonuar asnjë? Jo. Jo, nuk më ka telefonuar njëri. Nuk ju ka telefonuar askush? Jo. Pyetja s'është, nuk është sondazh, nëse do të më pyesi, mund të jem simpatizant, mund mos jem. Kjo s'ka s'është e thënë. Nuk keni patur ndonjë telefonat? Jo. Momentalisht jo. S'ju kanë bërë ndonjë telefonat? Jo. As bëhet fjalë.